fund të vitit 2016, në veri të Mitrovicës u ngrit një mur 2 metra i lartë, afër urës së Ibrit. Serbët thoshin se ishte përkëmbësor, por për kosovarët ishte provokim dhe pengesë për lëvizje të lirë. Atëherë doli Agim Bahtiri, kryetari i komunës, i vetmi në vendngjarje që e kundërshtoi hapur. Ai kërkoi me vendosmëri që muri të shembet. Ai muri të jekët, pastruohet ai vend atë dhe të normalizohet gjendja siç ka qenë në planin e Brukselit. Por kryetari i komunës së Mitrovicës së Veriut Goran Rakic ka deklaruar se muri nuk do të shembet dhe se qeveria kosovare nuk do të pyetet kurse çfarë do ndërtohet në veri. Pas reagimit të Rakicit, Agim Bahtiri u revoltua dhe u kthye menjëherë në vendngjarje. Me një buzëqeshje ironike, ju tha serbëve që po punonin aty: "Ky mur që e keni ndërtuar brenda natës, do të shembet brenda 24 orëve nëse jam gjallë unë. Dhe më e rëndësishmja, do ta shembin vetë ata që e ndërtuan." Ashtu edhe ndodhi. Nesërme në mëngjes, siç shihet edhe në pamje, muri i rënuar nga bjerët serb. Misioniro e dum zotria, o me mirë vdekja se thrall.